Komisioni i pavarur i kualifikimit shënon 5 vjetorin e themelimit. Gjatë kësaj periudhe shkalla e pareve tingut ka kaluar në filtr një numër të madh magjistratësh. Pothuajse gjysma e prokurorëve dhe gjyqtarëve që janë përballur me anëtarët e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit janë rrëzuar, duke dalë kështu jashtë sistemit të drejtësisë. Ndërkaq kanë mbetur edhe 270 magjistrat për t'u rivlerësuar, për ta çuar numrin në 805, që është edhe numri total i tyre. Më 10 shkurt kuvendi mori vendimin për të zgjatur afatet e organeve të vetingut në përpjekje për të vlerësuar të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët në bazë të tre kritereve që ka përcaktuar ligji.